Kush, minimumi, se ato që ju i nuk kuptoni që i dini se çfarë janë në dosje, ja, qytetarët e thjeshtë më ndihmorën. Qytetarët e thjeshtë nuk e kanë. Ish kryetari i erës, i cili ka përcjellë vullnetin e qeverisë të Metës në atë kohë, se Meta është mburur, prandaj e thot Vojsava, na bënte presion për të para në lidhje me vendimin e erës i cili doli në ndikimin e tij. Pra dhe në persona tjerë bëjnë fjalë që këtu kërkoheshin 10 milion euro. Ka 35 që favorizoi Qezi, ai kërkon 10. Dhe i bënte presion, si duket nuk i kanë rënë dakord. Mendoj që ka dhe një arsye tjetër, ata kanë menduar që duke i dhënë Dias 16 milion euro, 10 i kalonte të zotëris, prandaj është bërë Dia dhe 6 Ismaile. Ismaile ka qenë një mashtrus, manjak për të mashtruar, domethënë, e diabolik si person, ka dashur ta mashtroj, siç mashtruan një pjesë madhe edhe të shtetit në atë kohë, edhe vetë popullin, ka dashur mashtrojnë pas edhe Metën. Unë e kam parë një moment, por ta mashtroj në korupcion, ta mashtroj në pazarat e pistave.